E që tash jena gati. Robi plaket kur don vet. Robi plaket kur don vet. Robi plaket kur don vet. Pse? Hiç mos tani në balle, a di pse? Se kur je live gabon. A në playback me të këcy se di, a di çka thojnë? Të ka këcy. Mirë mroma edhe këtë të djele. Pi heki syzat, pi heki syzat se. Mirë mroma edhe këtë të djele, Santion, vish pak. Se këta të bendit, a di këta qiku mi? E hek pi punës. Qiku mi hek pi punës. Vetë jenë orë, apet. A bëme, edhe mund kek me ta. Qakë në lesi, e qeni që u kthejke. Shkojke ka dy orë, tri orë, apet u kthejke te shpia. Klan Kosova, kjo është emisioni ma i qarti. Pashani sestra, mos më qartë. U koni farë kulleri në Dardani, do më thonë mas luftës, që kanë ardhë prej veneve tjera. Do më thonë, ai këqyrke mu bo si i Prishtinës, a din mu. Kush të bo zhurën që atje be? Qa po kesh? Jo, unë me bo mu qotë. Edhe ai këqyrke mu bo si këta djemë të Dardanisë që ishin të lindër në Prishtinë. Prishtinali. Po, tash ai s'pe di pi cilit vene ka ardhë, veç atin, hajt një muj, hajt dy muj, hajt tre muj, t'ja nisin këta kadar ka doli mi dhonë edhe bari, ka pak me grek tina. T'ja nisi babushi më ndru këtë, atin me Me ndroj stilin Po, këtë, po. Mas një vjete, ka zeki diçka edhe pashani sister, a? Edhe me gishta që shtë që, pashani sister më sunë qartë, a? Po, qaj? Qaj? Po, s'u koni komeroni, të konë. E, sot e kena do mësafir shumë qartë, po unë e kisha pas qef mas pari, a kemi naj sponsor? Kena, ki ti, unë, kemi diçka për sponsorave. Jënë do plesh në marketa, do marketa të lagjës, jënë të vegjël. Hinë mrena, thu, o, gjakibe, si keksa, kem diçka, kem diçka. Kemi diçka. Kur nuk thot ju? Edhe? Po, dhe, ja, kesën, po. Une e kësha qeli... Por, zote, që unë ta qeli ti. Jo, në s'pe ta qeli, po, po ta qeli. Pe vrej që kem nevoj pak për energji. E këtë energji të e veç Lynx. Pe qes këtë gotën që na e kanë bo shumë të bukra na e kanë bo këtë sezon. Edhe ato tjerat janë konë të mira, po robi plakë kur do vetë. Zuar. Na kanë kritiku Shqipnia që e kena na kur don. E kum thonë edhe njerë. Plus, po tash na me konë kur do. Kur do vetë. Kur do vetë. Po. Po dhe, se cili për vete, bre Allah. Urban Interiori, është qaj që e ka bo studion, lajmëronu në këtë numër këtu që po e shifni. Ja mu Po, këtu, a? Banesa, shtëpi, zyre, çka do që keni, do me thonë, janë number one. E Lynx Energy Drinki, do me thonë, është që kë. Loqka, qëtu, që po na jep energji çdo vikend, kur po dalë, sidomos edhe në fitness, edhe për xhirime, është që ky loqka qëtu. Çfarë dizajnit bukur edhe shije ma të mirë në energy drink nuk kum po deri tash. Luxor Hoteli është ai veni ku nuk flehet hiç. Do më thonë e merr dhomën dhomë fantastike, bombastike, po nuk flen se qa shko sene për me bo aty në atë hotel, që nuk ja vlen me flejt hiç. Lirisht mundi me shku si del në Bllacë, do me thonë, si të kalon kufinin e Kosovës, futesh në Maqedoni, non djath. S'ki shansa me kalu, do me thonë, pa e po. E, sonte na kanë pru prap këtë Aprilien. A këta i kishin, do me thonë, Patris një mëm qëtu. Vespa, Aprilia, Piaggio. Ti e ki Piaggion Beverly. Si Beverly, Beverly Hills, ja? Beverly. Edhe një kanë më na pru javën që vjen, Moto Guzzi. Guzzi, ja? Me ditë I madh është ai. Me të në unë kom ja që kom ju hije juve benza të këtë po. A që kë është Aprilia qëta shena qëta shena në prill Aprilili Aprilia. Shumë, shumë dizajn. Po thua? Që ja kom për vjetë? Shumë i mirë. Shka? Do me thonë, sport i vogël, harxhimet e vogla, sidomos për trafikun e Kosovës. Çka po ndodh? Qysh e më rre me njonin i ditë në rreth. A jo, po hen, jo s'po hen. Jo po hen, jo s'po hen, të ti, qi në unë është blok. Po po më qënë qika për gjumi, tha që babë se kime shku në xhirime. Me digitron isha konë, se unë alo kjerën e kom me shpejtësi. Me digitron televizorit. Po, pra, Automita muni mi gjithë krejt këto Këto motora përveç kerreve edhe qëta motora do me thonë për mi ik trafikut në Prishtinë lajmëroni edhe shkoni vizitoni Automitën. A kemi edhe sen tjetër? A ti kallzoj Bedovica por zoti? Hajt, se mati s'ma prish, ko s'ma prish, mati s'më kallzu. Cila ti kam me dioptri qëtu? Ja me Gjakovar s'ka vica sot. Ja e kum të pru. Thash ja nis, Gjakovari. Gjakovari! Jo, pasha zotin, sot me Gjakovar s'kam edhe boll po m'vjen inat. Pse me metë kështu? Amerikani, Gjermani edhe Shqiptari. Shtyjën mes veti, kush sheh ma mirë. Unë e këtë e kësha hup. Me të parën se s'po shoh valle. Edhe Amerikani thot, unë e hypi 100 metra nalt, edhe ju më tregoni naj sen, tha unë ja qëlloj. Pidhi nonës hyp, ja qëllon. Gjermani tha, unë e 200 metra nalt, tha hypi, tha dhe ja qëlloj. Hajde, ja tregojnë këta një sen, a pe sheh, po e qëllon. Shqiptari gjatë të mënu mi mu, edhe në të reziku po, unë një kilometër. Tha ju ka zëmë në e tha mos e qëllofsha, hajde qima një nonën. Po, ama loja të mojtë në Amerikë, a e nona vetë s'ka vizë, kështu që këta... S'mujnë. Bam, një kilometër, këta që kam i bo diçka se kjo po lëm ka qinon edhe shqiptar edhe një kilometër Amerikan, Gjerman, 100 metra me 200 metra, ky një kilometër. Edhe janë nxerin karin. Edhe ai një kilometër larg. A po sheh naj sen, kari pe shoh. Ai të thonë këshe, sen, ku me po një kilometër, këshe karin pe shoh. Ata, bravo! Sho po mërë? Ku, ku po i flish të shkon shky? Ama, ha, a ki po këta bojnë? Hajde mërë mrena se të roshi. Jo, se edhe jashtë të roshi. Po, jo, faleminderit, se edhe jashtë të roshi, s'kom nevoj, po. Tha kojshi, tha, mund është me ma, me ma dhonë sot për mashinën. Se po të më vlerë. Ma, ma, ma kolli vicin, ma djegi. Jo, kallza se se dhe kërkon. Se se din. Jo. Tha, pse a ki me punu naj sen kojshia? Tha jo, tha veç po du, tha me flej, tha sonte. Tu me s'lon, veç për një me për ndodhë që kjo se ka shumë ndërtime. Mu ndodhë që kjo. A ndodhë të ti banesa? Kam, po, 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 po. A i shkon e herë mi thonë kojshi? Jo, më janë keq. Jo se shtunë e dile, do me thonë nuk kanë drejt. Pit honës Jo, dhe se i do ne premtë. bëj zhurmë vete, mas ne... Me shka po bën ti zhurmë? Po, unë shtë bërë tasa në e sana, e që jam kështu, mas ne... Po, ne me qika kështu për lona në e sana. Thirrja një taksi, janë një shtu se mu po vjen marre. Thirrja një taksi, e dile të marrë mirë. Kishin shku do shok në qendër tregtare, edhe lirim. Hajde, do tha shkojmë diçka, blejmë edhe grave pi blejmë diçka. Njoni prej tynve grus vet, 10 par brekë njëjta. Kitë, dhe në që ka, i ka ardhë dhe keq, brekë pi blej grus, jo me shku m'ja ndru ngjyrat njëjta. Shkon ja qënë, tha që gru, tha, tha mi be burri jem, tha, kitë njëjta, i tha, i paske ble, thojnë, thojnë hallku. Veç një pari paska. Qysh me i hallë kë? Kush ti shemër ti bre? Ani të ku ti qëtë në tel atë. Në tel? Po. A loj teri që të jashtë, a? Se di ako më nej vetë, veç, a veç kjo është e mirë. Thanë, anglisht koka. Gjerit koka mate. Po, po, a që shtu këmë po. Anglisht, po, pe përkthej. Përkthej. Tha, mam, tha, po më duke, tha, jem shtatzonë. Qysh, a të kom thonë, kur, kur ti prek, cicat i thu, mos. Edhe me po me të shku ma poshtë, te poshtë me shku, nalu. Do me thonë, kur ti prek cicat, thuj mos. E, kur shkon ma poshtë, thuj nalu. Po, tha, aja nisi, tha, mi mi prek të dyjat për njëherë, tha, një e bësha, mos nal, mos nal, mos nal, a din? Edhe po. Tha, ku e po të tha kryt qika eme? Tha, në gepek të BMW-s. Tha, ka që e gepekin kryt të BMW-s. Shë, ku e po të kryt? Ej, para si mi ftu musafirt, I kemi edhe do... I kemi do sponsora, dhe që me du me të thonë ty diçka një. Shamër? Shka ka bo, diçka je tu bo, ti jem ka të shone për Instagram, a në për... Ja e kum shel, ja e kum shel. Diçka ki bo, a, ki qela. Jo, las më ta sheli, më ta qeli. Jo, kur gjo, po, kejt po më thojnë që ashtu, do me thonë, po, po menojnë që jem tu e reklamu, jo. Kulaçino, a di që po të kemi thonë? Mos gaboni, kulaç. Pa të qaj vjen? Restoran italian. Do me thonë, jam pjesë e atij restoranit, do me thonë, se menaxhoj, po jam pronar. Sho që piqat aty krejt kohën, po s'ki kallzu. Keni menu që, ah. po të bo marketing. Do me thonë, shumë restoran i mirë, jeni të mirëseardhur, Ushqim italian edhe do naja do që sene ke dhe kom ju thirë. Minjën mas xhirimeve, po. Që bile qesa ti pas na me veti. Dile s'punojnë bale. Edhe Ramazan isha pet që tash më në maj. Si të jashë një gjakovës, po. Po dhe të kështë s'ke kallzu. A ki punëtori kamarje, jo njerë vetë. Dhe sa të marrim kumt. Roberti të punu vetë. E ti, sha ki me na kallzu në sen këtu? Unë kam një post dhëmbë. Për ma qëto? Ku jeni tu ma mshef që ato? Pasha zotë se pi, pi merë ato të kuqin e ki marrë. Jo, jo. Kjo është pasta dhëmbëve e prodhuar nga Dr. Petrit Ademi. Vjen dy lloje, është extra whitening edhe protect and repair. Pastën mundi me gjetë në www.brunsmile.ch si edhe në qendra tregtare. Shumë postë mirë dhe me përdori, a ki edhe në një tjetër, që këto të vogla. A, qëto shumë të zëshme. Kur u thënë, këto i merr me veti. Pak mu në tu i hanë këtu. E lynë bukën. E lynë bukën me to. Shumë mira, bravo, Bron, edhe prodhohet në Zvicër. Po. Dhe me thonë, shka prodhohet në Zvicër, po. E kemi edhe Qigo Klima. Shka po ftof një mërë shtash të kum janë nisë më ndrejsh. Me Qigo. Me Qigo, Me Qigo, ndash ftof, ndash nxehtë, qës nuk harxhon, ani bash për neve, puro Gjakovor. Gjakovor, po, pas, po. Shpjegam. Ja, një me se është pompë termike dhe në harxhimet minimale, do me thonë lajmërohuni në këtë numër këtë që po del. Të e përjo në gishtin këtë në tavolin këtë. Edhe shka ki me thonë Ajsen? Reklamimin në aeroport. Për këtë bizneset, mundi me reklamu në aeroport, numri është 049 165 444. Sidomos bizneset, sidomos bizneset e diasporës, do me thonë ju që doni mi reklamu ato biznese në aeroportin e Kosovës. Pa u mërko, kthehemi me musafirët e sontëm. Pra pa humbur kohë, i ftojmë musafirët e sontëm që janë. Please welcome, Kaci and Yllka Kuqi! Qa më bojmë? Yllka mu i dole motër, qysh je? Po, e mirë. Urdhëri. Hajde. Kaci, sa mirë po dokeni për një me artista e një, seriozisht e kam. Mirë që ju gjetëm, o, se pas na po më. Do me thonë Yllka prej New Yorkut. Në Gjakovë, në aeroport, e kanë qetë, po s'pi kallzojnë kërkujna, alo. Jo, këna majtë veç për vetë. Veç për veti. Ka kallzu as... Kjo, për shë. Se s'po kallzon një me. Jam ma, Gjakovar sonte. Ja, jo, jo, jeni vetë s'folni, s'keni qef me fol, fort mu lavdu. Edhe direkt në darsëm, pi darsmës, do me thonë sonte musafirit e na, se Yllkës i kena met borxh, po, po kam qef me kallzu, qa pa të ndodhë, se Yllka ka ardhë ndër të parat musafire në Robi Plakët ku vetë. Edhe na ka ndodhë një farë problemi me sound inxhinierin, na i ka hup kongë, na i ka hup xhirimet, edhe s'mujshëm me qitë na xhirimin pa kongë, kështu që kjo është hera dytë, e dyta e vërteta, se e treta nuk ekziston. Kaci, faleminderit që ke gjithë kohë me ardhë. Faleminderit edhe për teje, faleminderit për ftesën. Edhe Yllka se di, a kish ardhë, po më do këtë rash unë e erdhë. Se kohën e fundit ju njeni moti, për kohën e fundit ju kum pa edhe bashkë, edhe tu dalë, edhe tu postu, edhe ku jeni konë diku në Amerikë, për diku në Frikë. Po jemi konë, kom pas një tur, edhe ka si erdhë me mu. Mane edhe kuj ka pas disa punë të veta, po jemi shku bashkë. E di që keni postu të anë konë diku në LA, Miami, a ku se di. Po jemi konë në LA, Seattle edhe në Arizona. Që aty i pa të koncertet edhe mande... Që aty edhe ka si mboni shëshni, si gjithmonë që është shumë zemër gjërë edhe shok i mirë. Me Kacin njihem prej shkollës mesme. E, po, se pas të ndi, do më thonë. Do më thonë, i din që i Gjakovës, po. Po. Si jemi konë me një shkollë, po me një gjeneratë. Gjeneratë. Edhe na ka metë shoshnia, do më thonë nuk na lidh puna, profesioni. Si e si këta tjerë, po, që ashtë është, si e si këta tjerë që një ka si për shkak punëve, adin po. që mi ndreq flokët edhe e kam bo shok, se Kaci është i shoqnushëm edhe është... Po, ku me marrë me pas shok që si artista, që din me të ndreq, me të zbukuru. A e din më reke gjinja çfarë humori ka që ky njeri, a din a janë të informuar? Zokat nuk e din. Nuk e din. Nuk e din. Kështu që në më janë nxjerrë sonte. Ja, s'munet. Bravo të kopë. Kërkush s'munet, se se jap, se bëj. Unë e kom të natyrshëm, nuk e kom që... Qashtu, nuk hajtë si më ta bërë kesh, hajtë, po, shtë në me kesh. Edhe nuk e që e bëj për me kesh, për njerëzit keshin, se mos më mhm. keshet, krejt keshin, unë edhe s'jam njeri që keshi, s'keshi. Jo. Keshi rrallë për mallë. Një motër, kom pas ajo më ka shti zakonisht me kesh, ajo tash në Amerikë që sa vjet, 20 vjet, me ato më ka kesh gjithë, dhe ajo njëjtë si unë, ajo veç ka folë kështu. Po de, po veç me ata kam pas rast të muj me kesh, tjerë sot që më shtin me kesh, nuk kesh që. Qa u të bu ka si, çka ka, çka ka nej sen tre, që, që se din. Kur gjoa tash, ma Akademia. Re që është po një akademi sa u pranu mas dy vjetëve, që kena u dhe shumë mund për me bo, ma në fund më pranum, tash dojna me fillu edhe me regjistrim studenta, veç kena fillu, edhe të shojmë që është për na esë, nuk e kem për ne si Akademi unë Selma tash është hera parë, se na kem punu edhe ma herët në kuadra tjera të akademive, po tash jemi vetë, tash shojmë që është po ecë. Do më thonë e kanë aprovu, do më thonë Po po aprovu, licencu, bo krejt, po është edhe ndërkombëtare, urdhna? A ka tjera në Kosovë, a ka pasë, do më thonë... Në Kosovë ka shumë, po nuk ka që e di, se unë e di që ka shumë. Ka pasë edhe me herë, para 20 vjetëve, 15, 16, kom një shumë që kanë ardhë edhe të Shqipërisë, kanë hapë këtu, edhe të Kosovës, edhe sa shkolla greke, italiane, po na e kena bo në Selma bashkë. Me... Ku e ka marrë zanotin kaci? Me të kallzu është... Të kisha kallzu, po s'të kallzoj. Se? Sa shumë e rënë, herë ma... Kur në emision ma i madh duhet me kallzu ata. Ju që e kitë vogël ti. Po s'ban, se histori e gatë. Ja, as ju ka s'me mi kallzu në vesh. Veç ju, hajde të se. Hajde ju. A, mo jo mos nina. Jo, në mikrofon. Të dojnë të mikrofoni. Që të dorë që të ne, kallzoj. Po, publika s'guxoj. Mos fal. Oh my God, okej. Po s'më i sa. Po më na kallzua. Po Roberti edhe shumë e punu me thirrë më ja kallzu këto historia. Sa herë. Janë historia gjana, të gata. S'muj me. Ama shumë shkurt ke. Po shkurt apo ajo histori e gjatë është? Po, a? Po. E kush u kon klienti jot i parë, a man në man? Ma tha mu, po një. Po, zotin. Merr në vesht. Klientat e parë zakonisht kanë qenë familja jeme, se unë kom punu motres, grus vllav, grave taxhe, edhe pse s'kom qenë frizer, unë kom fillu shumë e vogël, me flokë kom fillu, me me thonë fëmi, klas parë, dy, tretë, kur kam marrë të rritë, kom ditë me bo gjithçka me flokë, nuk është që kam kry shkolla, kom një zanat, as kurgjo, menoj se të punu, të pa e të bo, kam, e kom fitu eksperiencen, Edhe është një sen se unë s'muj me mësu dikun, nëse mund pa marrë parasysh frizeri. Ma i mirë në botë ti je, edhe e bën diçka se mu më kall, unë s'muj me mësu qata prej teje, e kom qashtu. Edhe në shkollë, kur jam konë se kena mësu çfarë do lande, mirë, nëse ma ka rrok, ma ka rrok. Diçka me mësu për mera, që edhe jep zor, dikush me mësu landën që mësën, ashtu po. s'ko muj. Nxanës i mirë jam konë, nxanës me pesë, krejt, po, qysh unë e vetë. Kaci është shumë kreativ, shumë. për qatë arsye nuk mundet nashta me S'muj me mësu, s'muj as me përcjell, as nuk qyre, as... Po dhe po. Kur shkoj tash unë si kliente, po. kur shkoj te Kaci i thom, Kac po du qështu me i bo flokë, thot, okej, edhe ulna ja nis. Thom, po mi qështu tash e shohim, tash e shohim. Po, qashtu. Me thonë, ja len kreativitetit vetë 100% edhe për qatë arsye është i veçantë. Po, Sa herë kom shku, do me thonë, Ka, ka, si, ka bo frizura të bukura. Po, po, këtu është, jo, ne veç shkoj me përshëndet, do me thonë, me pas pun diçka të sell, ma e kena qu naj artista, naj artista, dikon që kena pas një videoklip, a diçka, thash, hajtë veç të shkoj të shoh dhe kacin, që në zyre, ku shkoj, një infuzion të marrë. As, kaca je smuta, nëse, jo për qef. Vitamin. Sa është qef, ai, os pas na kallzu. Unë e kom zakonisht migrenën prej fmi, vuj shumë për migrene. Dhe klienti nuk bën me di që ty ato të dhimë kryt, ta i merr dy infuziona, e i marr asi të vogël, shpejt. Po dhe shpejt ata për gjithë. Reklam ku i marrim, edhe duna me marrë se espresso, e mu qu se klienti ka bo termin të te, edhe pa tjetër së dush me dalë me kry edhe së bëjt madhe. Amo kryt, po zakonisht shumë shpesh tham kur kom dikan për qef me ndrej, gjithë më tham, është mirë me konë se kur është të më dhimë kryt, se ma keq. Jo, jo, jam shumë i koncentrum, ma shumë i qëndeshme. Po, kur kom se E harroj pak, kur bëj frizurë sen, e harroj që ato më dhim kryt. Edhe pse është vaki... Krytit! Po, që ajo e harroj pak a shumë, veç kur është të më dhim kryt, unë gjithmonë me i bo senet ma të mirat. Kur kom migrenë, në shumë e çuditshme, po, ajo është dhimta ma keqa në botë, veç kur se përjeton e din, po. Unë e kom prej thmi, kom pas fat me pas i kom nga nënës teme, E, prej thmi, gjithmonë, i vogël, 2, 3 vjetë, 4 vjetë, më e mend të më dhim krytë të koj prej kres, edhe s'mu kanë dalë, najherë rrallë, po pas ku ajo humb, po gjithmonë kur e kom migrenën, më bëj mas miri. A pin kaci alkohol? Rrallë për mall? Duhan jo? Ja, duhan jo, cigare jo. Më doken si lloj pune, edhe cigarja më doket si punë, se i shoh njerëz që punojnë me ta, cigaren e kanë i kap zemra me don me pi një me dhezë, e marr si punë. Edhe kafen nëse kisha pi më duket si me pas obligim, e ki një punë, si punën që e bën, ti a ki punë që e bën, njëjtë më duket, kështu sa ma pak punë kom qef me pas, për me pas veç një, qëta që e bëj, me bo që duhet. Ne, të me bo mirë, po. Po, valla. Yllka, qysh pja del, oj motër. Po, që t'ja sëk. Po. Faleminderit shumë. Asun e s'muj kështu. Asun s'muj, valla në marova. Po ki nevoj për një kafe së po ti bolli gjatë janik. Ne mund është mu pështet edhe ma mrena. Jam i gjatë i shkurt. Edhe ka një telefonon na shoku. Asnjë të dhejtë se kom kalur. E keni ka një telefonon na shpo dhurat. Ato bo, sa kanale. Apple ID me ato këtë. Ju qysh pja del të në këto udhëtime, të në këto neja, apo ki kohë mu marrë Me të shpis, qika u rrit. Po, po, po qika u rrit, udhëtime kom, normal si jeta krejt artistave. Po, mundona mi kombinu, mi kompenzu pak, kur të kthejna ma ne, ja kushtoj pak ma shumë vetes, e qikës, e familjes, marr pak pushim, Kujdesna që jo mi pas krejt datat e nxone për qëtë arsy, m'ja kushtu pak se koha po shkon shumë shpejt. Shumë shpejt. Edhe ma ne s'po du me mu martu qika me thonë ku ku bre qysh, s'kalova ma shumë kohë me to. Kështu që munona pak me bo një farë kombinimi, nuk o keq. Lodhje është kjo puna jonë, normalisht është lodhje, po si çdo punë tjetër, unë nuk ja pritoj. Ku të më thonë njerëz qysh s'po priton për me shku në Amerikë, më thonë në janar kom shku, në shkurt edhe tash kesh, në maj kom shku prap, qysh s'po priton, sa është një përtesë e madhe. Gjumin a... Jo, se kom atë problem, zakonisht, jo. Unë kur shkoj atje me një kapna, kur të kthehna këtu një dy javë ditë. Jo, nuk e kam, nuk e kam shumë problem, edhe aeroplanin e shijoj shumë, udhëtimin me aeroplan. Sonte, kena me të lodhë, kena me shti dhe me knu, edhe më ramë ke knu në darsëm. Ai, kom knu prom darsëm një 4 orë. Direkt për rrugës, në për Amerikës, alo s'din as ku i as që të ndodhë. Po, ka njerë, kur... Ato kjo studia jote pak si New York, se kjo New York e fundit, edhe i menon që është hala New York. Late night show. Late night show, po. Edhe menon që është... Ja nisi me kënu anglisht. Pak energji. Mos mos je i Apo do këtë që s'kemi na që... Për na lutë për na. Na dhe me ujë pina. Shka jem pi fjelve këto. Roberta e shatë puna kur dalim është grushuqni, krejt pinu. Nesër që kom u herë me bon nusta dhe s'kom qef më konë keq me më kapë rakia, se kur të kapë edhe krytë me raki është shumë ma keq. Edhe s'pi ujë, edhe ma energjie, ma mirë kaloj unë me ujë se pi natën, si ata që janë të pi raki, unë botosh, unë e kom energji ma shumë se ata. Edhe gjenerata jonë, sa dishta me thonë, jemi super energjika shumica. Edhe këtë jena kështu aktiv, me herë me thirë dikush, kapmi me dalë. Pra më ne lash pa dalë, se patëm edhe pra me dalë, se thash vinë kom emision, kësha mu që herë gjem, edhe s'dola edhe me ta qutë. Hajde me dalë. Edhe s'dola edhe me të më qutë. Me ta qutë. Po këto në story që thash shuj se ka ardhë mirë o puna. Da. Se tha drejt jem prej Amerikës drejt dasëm. e vetë, s'ka thona u lodhë më ra thu. Ja, Ata vesa mu në shtesë. I shimi tavolinë ju këne ke grava aty. I shkon të e ko, thash Me vetë ata shtyna, ata shtyna për tonën, se ki me flejmën, ven me vetë. Se di është një farë profesioni që sot do me koni lodhën, be si del aty s'e ka mikrofonin, kitë harror. Unë i harroj krejt, do me thonë, kur janë nisë me kënu harroj paret, harroj lodhjen, i harroj krejt. Paret! Paret! Që ti paret? A e knojnë ani kongë? Po, më e knojmë, qysh jo? Bashka, vetëm unë. A me bendin. Me bendin, po. E kemi po dal mrekullueshëm, kështu që një prej arsyeve që me shumë qef erdha, këtë që kam me performu me bendin tonë. Definitivisht, kush është kangëtar i muzikës live, mezi s'presin me ardhë këtu. Kac playback ka njerë jolla si në zonën Ko me kënu edhe ona. Ha? A ku do? Dhe një përgatit. Valloj mos kënosh mami se plot do. Kaci ka shumë shije në muzikë, edhe i pëlqen që shkënoj une, nashta për faktin që edhe më ka shumë. Ja, ja, s'është ajo. Po mezi presim kur t'jemi bashkë, se kjo është shijon e kësen e knaqet, ja po qefin. Ju ka dhe me dynë muzikat. Po, po, ja më në kënë muzikat e mija. Shka dunë. Veç ja shoj të panin, rak, i hapë durët. Ish me një darsë me këshe pa kallë. Se di darsë me kujna. Unë nuk shkoj me kallë, nuk po bata e madhe. Eh, edhe kom thonë më të shkoj. Do me thonë unë e s'të kum pa kur të këcy edhe të kishin gjiru të në ty, edhe qaq mirë këcejshe. Kanë ofru ata që e kanë qiqa një edhe me marrë, ku të shkojnë dasma, vina gjërojnë, veç lajmërana, ku dush vina na gjërojna. Më kanë ofru dhe ofert, veç atë dënë te. Ka që ko lajmërana, na të vina mas. Por, zotin. Po, Ama sonte... I kish kalu disa miliona, ajo, një 2 miliona. Shumë. Video. Po, ty, ty. Bashkë, po. Tashë njerëz si s'njofin, s'ta njofin, s'ta din humorin edhe që ti për herë të parë kam pa dhe të këcy. E na që tash këna me bo një balade kësha, e kësha bo. Okej, a qëto me kënu? A në skenë? Në skenë. Po thua. A po të qef që të ullën, a? Ja, janë skenë, se që edhe ku ke vesh bukur dhe po do është mirë, gjëna mos, mos mu qu të skena. Të mirë, a po shë, po do është bukur. Po- A e knojnë a kongën? Dhe ky pak si Gjakovar. Jo pak, po unë jem 50%. Gjysë Gjakovar. Zajm. I, ti një majnë unë e kitë Gjakovës, po. Agron Zajmi, Albert Zajmi. Po. A, Pol? Sa kemë, alo, me thënë? Ti që më fike shpirtin tim I ke më len piklim Krejt që kam pat aty ti dash Rinin ti me ndor ta lash Si një reze në agim Ti gjithmonë më sjell gëzim Oh ti më ishe më e mira Kur për ty s'mu fik dëshira Ti më ike unë s'besova E në prore ty. që m'ike ku je ti. Super zo, super zo. A me këm zgjedh kongën e mirë. Ti e zgjedhe që ato, ke të mshti me kajt me burë. Po e kënëm bre mirë edhe me këtë bend Po, po, dyqysh, me piano, me se. Se shka do është këtë dashtë me bua? Po, pa. Se cilën kongë? Ajshe, së Yllkës. Oh. Sa të kongën teme. Po dinish kjo me zgjedh. Një dy orkestra. Ajshe, hajde dalim bashkë moj Ajshe. Me t'u kanë paqe moj Ajshe. Ajshe, hajde dalim bashkë moj Ajshe. Ti zemrën ma knaqe moj Ajshe. Ajshe bilin me kollan, ka po më lun frymen ma dan. Me dimi e lek me ar, o fort po tut na më sysh po t'marr. Santi bilin me kollan, ka po më lun frymen ma dan. Me dimi e lek me ar, o fort po tut na më sysh po t'marr. Ajshe bilin me kollan, ka po më lun frymen ma dan, me dimi e lek me ar. Fort po tut na më sysh pju marr. Mashallah, ju tham. Të këqyrë orkestra me vazhdu, këtë të menu që ndosë, të më vesh, ja noli që jesh më një. Pa bakshish nuk vazhdon. Po, de nuk vazhdot. Po s'u pa bakshish s'ka, ha? Ama bolli këse ke ka si të Pas se nuk E ceva. din ku është, ha? Jo, se ja kisha marrë emisionit këtë vëmendjen, s'kishin shkru për kërkan. Jo, s'na kish pa kërkush neve, për Po ma mirë ta E keni shuj. këshyr atë epizodën Na me kurse. kacin, po, shtyjet e minutit 30, apo po, shumë e qatë në Në kacin. sekonda. Ju kur jam qu, kur jam ull. Të Të këcu. ndo veç të të bo ty. Yllka, të poshtë te Fadil Berisha në ditlidje, ka pas ditlidje, apo? Po. Në New York, a ku do që ka festu. New York, po, në Cipriani. Fort më ke dhimë, kur dole me atë orkestrën. Se di kush kanë qenë, do më thonë, nuk janë orkestër për muzikë popullore, edhe e kënove një kongë, se di tash një story që e pash, këto, Po. hajde luj që qek, dikur hini edhe harmonika, i ronë men që do të me hi, A thësh, a bre ti shkon orkestra jam. Bash, a dhe më se galla, çfarë solle, çfarë neje, çfarë edhe normal, aty ka knu edhe Inva Mula, e që apo dijun anë këne, dhe orkestra kanë qenë okej aty me piano, me sen, me këtë, po di qysh kur se ki bendin tënë, kur se ki muzikantin tënë, dënë me dhonë maksimumin, e bash thesha të sonte që tash të i rok, të e përcjell Yllkën, thesha të ishim konë naq aty komplet me Yllkën. A një herën tjetër, në ditlindjen tjetër, i tham, A ki vizë? Se ka mundësi. Tash sonte, të thonë, është e vërtet që kur e ki bendin tonë, Sidomos je në Amerikë. shumë ma e sigurt për çdo performancë që e ki. Unë e kam një bend të mrekullueshëm me cilë bëj muzikë, Vedatin, Sejn, Erindin, edhe, do më thonë, ko pas kohë kemi edhe bashkëpunëtor tjerë që vinë në orkestër. Kur të mësohesh me një band, është masnej shumë e vështirë me u mësu me një tinglim tjetër, me muzikanta tjerë. Me gjitha ato, unë gjatë punës e karrierës, më ka ra me bo me orkestrat ndryshme Qa ashtu, muzikë. edhe dikur mësohesh, Edhe ajo edhe më ka sikur- ndihmu pak që mu adaptu shpejt, mos me pas problem. Po, me thonë drejten, në atë event, Nuk u konë shumë rëndësishme për mu performanca jeme, Po. sa u konë rëndësishme me qenë prezent. Qashtë është, qashtë është, që e mora si shembull. Po, e vërtet, mirë po, ka qenë një mramje për mu e jashtëzakonshme, nuk kom i harru, një gala që njëherë nuk e kom përjetu, dhe Fadilin e njoh që 20 vjetë, më ka ndihmu shumë në karrierën teme, ka qenë njeri i parë që më ka ftu me bo fotografi, kur kom dalë nashta ndër herë të para në skenë, 2004-ën, në Këngë Magjike ka ardhë në backstage dhe më ka thonë, po më pëlqen shumë ftyra jote, edhe i ka pëlqy kanga, vokali, gjitha, kisha pas qef me të bo foto, për mu, u konë surprizë e jashtëzakonshme me ardhë Fadil Berisha me thonë, po du me të bo foto. Mandej më ka ftu me shku për Miss Universe, me përfaqësu Kosovën, nuk kom pranu, në atë kohë kom qenë tu studiu psikologji, sa e nisa më marrë me muzikë, nuk e shisha veten hiç si modele ose në atë, në atë industri, edhe i pata thonë që s'jam e interesune, mandej më patë përkra, dojke me, me më ofru me depërtu në tregun Amerikan, ka qenë i pari që më ka ftu me shku në Amerikë, edhe përmes tij kom shku mas pari në një gala mramje që është majtë New York, në 2008-ën, kom shku përmes Fadilit, do me thonë, në Amerikë. Je që të një farë sale madhe, pa Po. një farë, po. Isha ati, ai din mi bo këto sene. Kështu që mu më ka përkrah jashtëzakonisht shumë, po jo vetëm mu, çdo njeri që ai ka pa pi Kosovës që ka talent, është mundu diqysh mi qun me depërtu në tregun Qashtu. amerikan. Tash sa ec atje dhe sa depërton nuk më varet veç prej tij. Normal, po ai kryes të vetën Ai e bën. kryesisht e merr një iniciativë Po, dy të qelë. edhe e kom një veten që jo që ja kemi me borxh, po janë disa raste ku njeri me, me një prezencë tregon mirënjohjen, e për mu qajo ke rasti. Për ndryshe kom kalu tepër mirë, e kom shiju, edhe performancen, okej, ajo hajde luj që shek me tregu drejtë nuk konë shumë spontane, se njerëz mur ishin mendja. në komë edhe dëshin atmosferë, se u Qashtu. lodhen pak prej muzikës klasike. Qashtu, klasike, shumë qashtu, ma nena, ma mur mendja që qashtu ka ndodhur. Ulun edhe shqiptar, do më thonë jemi na vlën gjaki, edhe me nxi presim me këcy, kështu që hajde luj që që ke shumë spontane, nashta edhe ata s'patën faj, Jo, se jo, ke pak që ashtu është që aty për që aty u bo, po po du me thonë, në Amerikë dhe në Londër, gjithmonë kam pas problem muzikantat me viza, se për Evropë tash janë Po, s'është problem. e vërtet. Edhe dyqysh, A ki vizë? unë e kam pasaportën amerikane. Zoj shumë Robert më ardhë për më përcjellë. Edhe dyqysh, tu qysh si kam me veti muzikantat. Nese këta tash për javës tjetër i kum, i kum Nuk janë largu, punë mo. s'janë mo, po i kum hek. Për ty ka thirë. Që ku keni një kandidat? E para, se çdo herë bëj hajgare me këta, edhe që t'javi kam se pi largoj, kur kujt si ka ronë me thonë, hajde një Hajde. më qëre ju ka. Do me thonë, kur do që ju lenë Roberti, e dini. Dini ku mu lajmëru? Një ofertë hapun e keni. Po bendin tem e maj, se ata i kom kështu, zemrës. Kështu që veç ju bashkangjes, e bojmë një big band. Bash big band, 10 boni, 7 ju, 3, 10. Edhe atër punoj veç për bendin. Që ti, që ti, 10 veta atë, po. Pe shfrytëzojmë rastin, mja uru ditëlindjen pak me vonesë, Agjit Fadil, në emën të Robi Plakët ku dën vetë, një me njeri i madh, shumë njerëzve ju ka nimu, shumë artistave, edhe na kishim shku me një kongë nga Anisa edhe Robi Plakët ku dën vetë bendi. Shumë larg meje. Bravo, Anisa, bravo Bendi. Yllk, kush ke prej artistave tjerë, do me thonë veç musafir që ka pas, ama a veç kjo kush ka qenë aty që kënoj, Inva Mula, ti? Inva Mula, ka qenë Merita Alili. Merita Alili, okej, ajo jeton edhe atje. Ka qenë, po tregoj kush, Elsa Lila, po kush më ka fascinu me performancën e vetë edhe me prezencën skenike, Parashqevi Simaku. Edhe Parashqevi pas ka qenë dhe me nice. është aktuale tash e sa ko, po unë Parashqevi Simakun e kam për ndryshe idol, prej kur i kom pas 10 vjeç, i kom pas videokasetat e videoklipeve të saj. Këngëtarja e parë nashta që ka pas videoklipin në Shqipni ka qenë po. ajo. Edhe unë e maj men. Edhe i kom hala, të kangëve Qomiles, Fustanin që ta solla mbrëm, Knomi Qyqe, dhe më thënë, muzikën e Shqipnis mesme prej saj e kom mësu. E kom Definitivisht. Më ka ardhë keq për krejt ato shka i kom lexu, i kom dëgju për jetën e saj që e ka bo. Po përkundër këtij fakti, unë nuk e kom ditë që ka me performu, kur e kom pa në skenë, mezi kom prit me përjetu, edhe jom fascinu me prezencën e saj qetësin në skenë, po mas shumti me këndim, me vokal, do më thonë një vokal i pa po. dëmtum absolutisht hiq. Nuk e di, jom, jom mahnit, Robert jom befasu, edhe kënoj një kongë që nuk e shumë e thjesht, shumë e letë, Mënyra qysh e përjetojke, qysh e kënojke, më ka rrënqeth, me thonë drejtën. Edhe manej bile, hyni spontanisht, mas që e përfundoj kangën që kish planifiku, sikur unë qyqekun edhe ajo hyni ky marak, maraku i shkreti, bike pak nalt. Nalt, po, se ku me di që ka qenë edhe tonaliteti. Edhe ku ka kalu në tercë. Po, që më së op? Op, do më thonë... Jo, me ndru tonalitetin, po veç ka po, po, kështu, po. Për një këngëtare që ka një pauzë qaq gjatë edhe gjatë asaj pauze ka që si jetë të vështirë, për mu ke e, e habitshme. Fjalimi i saj shumë preks që kish kuptim çdo fjalë që thojke, do më thonë, ato çka i lexojmë, tash na jemi mësu që mediat, po më Qashtu, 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 Publiciteti jo gjithmonë është komplet i vërtet, po mu ka bo shumë përshtypje, edhe jam shku edhe kom bisedu me to, i kom tregu që... Që e don e dojna krejt edhe gjithmonë. Përveç që du, Robert, kur jam konë vit 4 shkollës mesme, kom punu me një radio në Gjakovë. Gjakovë. 2000, jo, 99, 2000. Sa vjet i ki pas, Antion? 94 shumë. 94. Klasë markë, mi konë. Parashqevi Simaku ka ardhë dhe ka majtë një koncert në Hallë Sporteve në Gjakovë. Edhe ka ardhë në studio të unë edhe kom intervistu. E, po ti paske kështu. Kështu që kisha shumë arsye për më shku mi fole me kështu. Edhe një kongë që du të saj shumë është që po më rre zemra, një potpuri e ka. A mund është më na punë sonte? Ka shumë të lezetshme. Se unë sonte veç kongë më vini. Po. Doni me më... Jo, nuk du më të me më shtrydhë. Për Parashqevin. S'ka shpi, s'ka familje, s'ka njerëz që nuk kanë telashe, është gjo normale, edhe ajo i ka tejkalu besoj, edhe e ka dasht edhe Kosova shumë, edhe shumë kangëtarë janë inspiru, kangëtare janë inspiru në këndimin e saj. Unë. Edhe, po, edhe po m'vjen mirë që s'paska ndryshu heq jo, edhe s'paska kurrfarë telashe. Bile kemi bisedu edhe për një bashkëpunim. Në kërk? 94, ha? Që po më rre zemra, është ajo rrubatët që janë. Po, që po më rre zemra. Hajde të provojmë. Ç'po m'rre zemra Si valë deti Qysh duron zemër Qysh duron e me. Flet. Marak tu bona moj goce, tu me të pa me sy. Po vi qarkë si zog skifteri, me u taku me ty. Po vi qarkë si zog skifteri, me u taku me ty. Bravo orkestra! Qa po thu ka si kushu kona të dhe një mavula që e kon, i kon. Po da, edhe i kon, ta sej. Pëlqen një mona mu, e mona mua. Koncert me Yllka Kuqi. Mos më dhe me ta kënu dhe që to jo. Faleminderit Mona shumë. mua, ka një këngë shumë të mirë. më pëlqen. Cila është e? Mona mu. Na, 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 na. Shumë këngë. Po, në një Kom nga që po ki. Faleminderit Sant. Nëse... Është kënga ma mira, kam mbush Okej, shumë, e provu. E ka pas edhe një, me një film cili ka qenë... Ato E, këngë Fifth Element. Pa një 15 vjetë, Bravo. që është më i çështë. Fifth Element e ka kënu soundtrackin, ajo, do më thonë është... Sen, Arritja Madh. është ta ma e madhe kështu në po, komplet industrin atje, është që... sa interesante ka emrin e babës, dhe më thonë, Inva, mrapsht, Avni. Ah, se po A si ke ditë ka ca? Jashtë. Se ko menu shumë. A, a din që Avni e Gjakovës? Po, di pa. Okej, mirë, rrim mana. Po, de. Rrim pra në klasë, po. Inva edhe Avni se po s'na ditë. Ka ca ndodh me orë në i kush edhe me lyp diçka që s'mund është... Se po kesh me ndërë? A që se bojmë na, po do me thonë. Po de, Po ndodh para shtunën ke një rast. qëtu në një rast. Po unë jo, s'ki shtune, po të punëtorët edhe rasti është e parë se që ka të zgudzo edhe me bo jau prishi, se ka ndodhë jau kam prish, edhe doj ka një klient, a bili shkon Zvicrane, e doj ka dredhen si e pa prishme, ashtu që ka më lohne, që ashtu të ka qërelin. Edhe i thash atëherë folën me shqiptarë, se ai insistoi ka veç qështu. Thash jo na vje keq se bëjmë, tha po na po dojmë, thash ti e dën, pe di që e dën. Po. Po na nuk e bëjmë, thash qenë këqyrë të na shka bëjmë, thash garant e dini ku keni ardhur, se e dishin shumë mirë. Thash, na- Shqiptarët Zvicrës, a? Jo, e Zvicrane Bash si ajo Zvicrane, që doj ka po. qa drejtën e paprisht. Thash na drejt nuk e bëjmë, thash tu që se bëjmë. Ato sa në çka nis na pëlqejmë nuk i bëjmë. Edhe me Thjesht nuk e bën, dhe- Se s'më pëlqen mu, s'më me bë. Edhe stafi s'guxojnë me bo sa në shka nis na pëlqejnë. Frizura që s'bojnë, do kashurrela, do fije, do Po. sene. Nuk i bojna, se kena qef na tash menoj se e kena kriju pak si imazh, imazhin tonë dhe nuk mujna me dal prej vetës me bo shka dën dikush. Na bojmë ata shka na dim edhe bojmë mas miri, që ata bojmë. Edhe menoj nëse na bojmë që ata shka na bojmë mas miri, edhe klienti është shumë i kënaqur. Se klienti ja dul shumë i kënaqur. Po normal. Se ajo don ka drejtën e qashtu, pa e se Çfarë ka- drejtë është ajo që... Ajo nuk di as vetë s'më pëlqen hiç, unë shpesh bili bëj e garë për do sene ju ka din, tham do të më qind bërë, do të më marr masa mi burgos. Mi burgos. Ku isha do lloj frizura, tham do aty veç do të me ndëshkime më shku se s'ma bën as mi pa do sene. Zdi që din është e zëshme plus mu bo, adin. Po. Unë as mëntoj, po adin sa shumë hekin e muni, kur është shumë thjesht mi bo diçka shumë të lehtë edhe pa hek. Çfarë kërkesa të çuditshme ke marrë për ndaj klientët? Cilla ka Ja, qenë s'ka më në kërkesa S'ka. të çuditshme, edhe ato kërkesa të çuditshme se mujnë më konë kur vinë tone klientët dyqysha ato që bëj shka du, apet më lojnë më bëj Besojnë shka ka, du se vetë. çka Po më besojnë, po thojnë bëj shka dush. Edhe ato kliente që janë shumë si ka biciklete, ka luftu 2 vjet u marrë me fustana, me sene, me krejt, kur vjen atë ditë tonë është shumë e lodhme, edhe veç don me pi diçka dhe s'don as me fustan, kalon shumë lehtë. Edhe plus arnë prova. Po, në qa dush? Po ka ardhur me bicikletë, ka bo dhe provë, po pa ki bo qysh me bo kështu. Kur vjen atë ditë është veç don me kry, thot ta kryet nesër, a dal. So lodh. Kush i ka flok më të shnosha pi estradës, pi femrave kështu? Po tash ka shumë, na flok shqiptarët i kanë flok të mira, në përgjithësi kemi flok të trasha të mira, po një ndër to që i ka shumë të mira dhe trasha, që ku kem rastin Yllka, më i më thonë se është një ndër flok më të mirë që i ka dhe ka shumë flok. E A çka se ju kemi këtu bën për e sa përmendim herë Yllkën. vërcani I ka na- shumë na- trash. Po, dhe Ka edhe shumë flok, i ka shumë i myt trasha, që po edhe i rriten shumë, ekstra, më njërë që rriten mas shumë të flok. Që të ngjyrën e fundit ku e ke bo Yllk? Unë bashkëpunoj me, po mendoj edhe për ngjyrë edhe për kështu, Kaci është gjithmonë ai që jep finalen, që gjithmonë edhe ku të kam me shku dikun tjetër, mi bo e pyes Kacin. S'është në këtë industri njeri ma jo gjeloz në botë. Do më thonë, këti nuk i intereson kush i ka bo, veç diçka që i pëlqen, thot, tepër mirë. Nuk e kom ni asnjëherë tu fol keq për konkurentat e vet. As për në njeri, shtu, as unë s'kom një që fol. As dhe një herë. Njomzën e kom shumë për zemër, me Njomzën bashkëpunoj për ngjyrë, për grim, edhe sot, do më thonë, Njomza është kujdes për mu, po Kaci, sa të më shet, do më thonë, e bën atë finalin, pa i rahatu ky që është mendon që në mas miri është e pamundshme. Kur të punoj me Kacin, ose kur kam me, edhe kur kam me xhiru klipe ose në performancë veçantë, e që s'kam me mi bo ky, që s'është aty. Gjithmonë që e fotot, që është të bëni... Unë e pys Kacin, ky mi dërgon fotot, këti nuk janë një që s'kam mi bo vetë. Veç kujdeset që gjithkush mu dok bukur. E qëtu në raste shumë të rrallat e na. Robert. Është kur gjo, kjo punë që ka arrit djali, se do me thonë me gjelozi, me që se kur s'më është me Jo, nuk e ka, nuk e ka. Robert, na të nis, unë e yllë ka veç e din edhe një gjë, kom shumë thmi edhe, edhe adin që janë frizera, frizere që mi bin mi mësu, për dhe sa unë bashkëpunoj, tash që mi hapër me bashkëpunu me krejt. Na vinë edhe për Zvicrë, për Gjermani, po. pas edhe tuj që kanë kanë bo shkolla të na, pa dyshim se veç ajo atë pjesë të dush me hekë. Se unë e menoj edhe gjelozinë e shoh shumë smundje. E ma më dhime njerëz janë shumë gjeloza, se vrej, unë e vrej, kim shok, shok, që edhe më vjen gjëna, besa që më vjen gjëna. Do edhe e tregoj. Më vjen gjëna, se ajo të ndikon keq edhe ty si, edhe në shëndet, ma gjelozia është. Bash. Se një keq se s'un rahator, s'un flen. Kështu që unë jam i hapur. Që të e pjallë të kasë që... Po të s'flen rahat një kur kje. Kështu që unë e kom një bisedë ma shpesh kish me mu, se merr gjumi nëse s'foli parë, sa ke që dy të folën, edhe 3 minuta unë e flej. E kam adin, kështu që kur e ki atë ti as gjumi s'të merr. Ju s'un flen, se s'ka pse menon. Kështu unë kur të cel ma gjithmonë kish me mu, ai shku me herë kur s'harroj kishim një kontrat me bë me jashtë, kishim takim edhe të më përgatit mu mos flej. Thashë se unë s'foli flej. Po, dhe, si Edhe s'kisha flej, edhe merr ka gjumi, sel ma shkoj këtë kun të më prek. Merr ka gjumi, o zot, edhe ditesh, aty është leja dy ditë se kishim takimin. Kështu që unë jam tash akademinë që kam, unë jam i mirë pres gjithë më ardhë. E kim pas edhe frizera me 30 vjetë përvojë që kanë ardhë kanë mësu. Po. Adin edhe kështu që unë jam i hapën me bashkëpunu me krejt. Edhe njerëz që s'kan mësu tonë kështu, ka raste që më vesin çka të bëj me qëta, qysh ta bëj qëta, qysh e bëj qëta. Krejt ju përgjigj, plus shumë raste ju tham, edhe nëse unë s'të lajmërona, recepcionin i dini numrat, s'unë s'më më lajmëru, se kom telefonin, gjithmonë jam të punu. Thënë në recepcion se jam që mi kthy përgjigje krejtve, lirisht vetë një nxanca, studenta komplet, edhe jashtë që kim studenta në Suedi, në Austri, edhe janë shumë suksesshëm, janë dëmërt ma të mirë që kanë dhejtë shumë bile, kom një studente të Austrisë, është tash për tash ma e mira në krejt Austri, së pënën. Do më thonë këtu ka marrë zanat të te dhe ka shku ka hapa. Plus ka desht edhe me ndërprej, 2-3 herë u konë për me ndërprej, se kur fillon me mësu, tana do mi kap, ka herë përzit thush ti kur gjë s'po disha. Pa jo konë shumë e mirë, na i dyshim ti vazhdo se ti je shumë mirë. E 2-3 herë ka i ka, se që ashtu tutën ta të hujt jashtë me të krye. Po. Po, i nuk janë si na, na jena ma, baba gjonë, ta që janë rrit jashtë janë ndryshe. Edhe sot është na falendrohet non stop se është ma e mira. Si për ngjyrë, si për krejt, si për kompanit atje, këto kompanit e ngjyrave, këto e i ndihmojnë, e suportojnë e krejt, është ma e mira. E du që knaqësi kur një studentat u, qashtu i kom Shqipëni që tash studentat i mi janë ma të mirë, krejt e kanë marrë, krejt komplet, ku i kam pikat e mia janë ma të mira, të du që ti bojnë pak mu një krenar. Qysh të bojnë? Kim mësu te, kështu që unë jam i hapër për të gjithë, kush don në adresën e din, vendin e din, më i Mos flej. Jo, jo, s'flej. Kur punoj, kur punoj e foli s'flej. Ja, qashtu është. Kur rri do të me flej, a qashtu Santi? E qëtash kena me qupi gjumit krejt. Qëtash kena me qupi gjumit krejt. Rëni që ashtu qysh jeni? Pse shka me bo shumë? A, ka një ineksi. Kjo është rubrika O, me Santi me spec, s, s. Inshallah ki mush me ujë, kap, mush Jo, s'janë këto, s'kini me piku. Ah, Ja, okej. tamam. A, është mos po më qëtë. Lën veç. Kac. Ka kena... Hajde Santi. E na du të më afru që aty me po na e sana? E, s'mos janin qëtu që, qështu, që top, Ku me silla? ki me sill qështu, edhe këto kështu. A unë i po ja ju, ka e tunë. Edhe me nala, Aj, vetë nalet. ata silli. Sille lirisht. Zja, dio, rëbe. A ne? Hajde edhe këto sille, edhe këto. Qa ashtu, hajde të këshyrim. E dy silli e bona. S'po nale, ta nale. Tash, tash. Ha, Cilë numër ashtë? 32 e kuqe. Se po kesh sant jonë, mos na shtijet, tash, sant. Sant. Ka se veç jetë. Përgjigje. Hajde, vetë, jo Barët, nëse du kthej, nëse... Hajde. Po. Kac, tregona dikush që u ndoj pak nashtë masi ja ki bo flokët. Dikush prej klientave që u dali pak në na? Në kush që nëgjojmë. A që në gjujmë për të me na, i të na... Kallzëm vesh anë mikrofonin. E yllë, ka të shpret, ja, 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 që Jo, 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 që, që. Jo, jo, të shku në Amerikë, po. çfarë ditë ke? I pruni dy ngjyra, dhe zakonisht ngjyrat e yllkës, ato dy nëse kjo ka një ngjyrë që e veç vetën e përdor gjithmonë, dy nuanca, edhe i qitëm normal, nuk që shumë masë, matën, ngjyra 50 Po. Edhe e majtëm, unë e majta 20 minuta, 40 minuta. Kjo atë ngjyrë e kish përdor, vetëm 20 minuta e kish maj, edhe e kish qitë hidrogen ma shumë një 20 gram. Unë e kam po një me një që po. Edhe kësaj i kam maj, i kam marrë ngjyra qeltë, edhe u mbyll ngjyra mos tam si santi të roja. Thash, ju normal qatë ngjyrë ta kom qitë, qashtu e kom matë, kaj qështa. Kur veti ti kanë tjetër ta që e bën edhe taj, i kallxoj ai, kështu që që aty ke pak nashtu desh mja qel, pak mja shpërlat ujë, të sen, që klient që S'ke faj këti, do më thënë, gjyra... Unë e kom bo qysh duha, të kam maj... Ama para se më nisë dhe qartësh. O, La me pas, dyqysh po dhe. jo, une... E kish momenti, jo, jo, so qartë, po ish momenti i fundit, s'kish ka ban, kish më shku më bo gati, më nisë në Amerikë, s'kish kohë. Kë, do Unë e kom bo, thash lema, mirë laç, për laç, unë tash e kom bo qysh bëhet ngjyra. Po dhe. E propozova tash bra me arri numrat ma qelë, dush me punu me dy numra ma qelë. Ma qelë? Më bo, Kur u kry puna, ma neja, disa zgjidhje të gjithë. Edhe mi majt ma shumë dhe mos mi qitë hidrogen. Shumë, po. Shuj që të dikon? jo, unë, ja, ja, ja. Që na Ja, ja, po përgjigja santi. Sëlle, Po s'ke problemi, Yllka është da, hajde. s'ke diçka që unë e bona, atë Jo, që jo. unë e bona që Pa duhet. fajin e kacit. Ama- Okej. Po e kena moj ma shumë. Pak në që kë këm dalë familja. Po s'është që ma ka ndihmë shumë, hajt, ke momentale, jo. Po. Shumë bukur e më doka, po. Po, po, pa tjetër, që? Hajde. Ku shkoj? Ja, jo, hupi. Shkoj. S'ka pyetje për mua. Ajo s'është ma, o bloku qëtu te 36. Se me më që të fira dhe mu po më shtin, po më shtin etët. Po, de. Shpi bon, po dhe ku më di që... Ve që ndron, ej, ve që ndron pyetjen edhe Dhe, hajt. nësë na i them. Ti më do këtë qitë që të vetë, veç hajtë. Fal, sile, du sile. na me thonë Santi diçka. Santi, je konë favorite imja në Big Brother. O, faleminderit, që apet. Pyetjen. A di me sa Troja pyetjen te aty, s'ki nevojë. A di me sa një jam përlo për ty? Kështu që ma në kry, kështë është apo më po, ma. Ti ku me ta ndru? Gjakovore, ta mën bre. Jo, zemër. Yllk, a ma mirë me knu ma shpesh, me fitu ma pak, a me knu ma rrallë, me fitu ma shumë? A, që të të porët. Kjo, kjo, Që Gjakovarja s'bën pyetje të lehta. Jo, dhe. Okej. kjo është pyetje për playbacka. Ata, sa ma pak dhe me, me, me fitu ma shumë, se kur farë shpirti s'japin aty asë në skena, asë në kërgjësh. Live, bre, dëgjysh, kur si me nej pare, dhe, që në të përgjigjet yllka, po besoj që Që a knova qëtu, a mora pare s'mora. A mu, Keni me vë para jo. shumë pare. I ka dy anët, Santi. Do më thonë, nëse kënon shumë shpesh, mundësia me të pa ma shumë njerëz është ma e madhe. Edhe normalisht, ku të shojnë ma shumë njerëz, ma shumë nështë ka kërkesa. E, Me kënu ma rrallë, e ka të mirën e vetë se metesh ma ekskluziv, edhe nështë do me thonë, me financa, nëse i barazon, është si njësoj. Kënon ma rrallë merr ma shumë, kënon ma shpesh merr ma pak, barazohen aty, po veç që kontaktin me publikun e ki, kur je ma shpesh, ë, e ki ma të madh, edhe kondicion është ta ki ma shumë se e man veten në njëjtën energji. Unë preferoj me knu pak ma rrallë. Edhe nështë me marrë pare ma pak s'kodert, pak ma rrallë me i rujt ekskluzivitetin. Ka të cile vllau jem, si s'ka të si ke. Edhe që se ka thillë shumë se Jo, pas, roq, këtë atë. shumë. Jo, që aty po rënë, valla, hajde, jo, su se... Ja, që tash që, bjen. që, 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 që. Zero, po, a? Jo. Jo, ma. Shaun e pasita. Teta? Tete zero. Kac, sa pare ki me vete që tash? Jo, s'kam qëtu, s'kam pare. S'kam qëtu. Qa? Radi. Ja morën qantën, ja morën qantën. Pesho qontën, a qa që... Se di sa i kam. jo. Ve qanta i ka së Çanta, so jo, vlerë. s'është e shtrenjtë. Pa pare. Ratë kom qontën, pare s'di sa i kam, valla. Me të kallzu një sen, Kaci ka jaknën të lëkurës, për, për tesha s'po flasim, po Ja. videoklipin e parë kur e kum, kur e kum xhiru, më ranë men që ky ka shumë, edhe I du jaknat e lëkurës. Viq më ka bo, tha, ti lash në dyqan, shko, tha se unë e ika për banesë, tha ti lash krejt. I kish qu një 12 copa, se cila ma e bukur se tjetra. Edhe një ma ka fal, halo e kam. Dhe me thonë, për parë, mos më flasim, parë! Sa ma shumë me kartela. Garantu, jo, të këtu s'ka, se Edhe ka pështa marrë të asë qysh, qonë të s'u s'po punej, ka s'pelezën faja aty, se unë e parë e kam. S'po na ka zënë kaci, s'po parë e ka. S'ka, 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 ai, s'kam kësaj kështu. përgjigje. S'ka, në gjemën prej punës s'ka marrë. Ma vonë i marrë. Hajde, Tash yll ka dhe një. yll ka, ha? Hajde yllë kësile. Ej, hajde mërë Santi sa, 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 Ha, Ja, mur dorën. ja, mur dorën. A, s'ka. Para është vshtirë se mas nej. Tu e këqyrë këto. 15. 15, sa sonë nuk shumë mirë. Ja, hajtë se pak. Hajtë se pak, s'dham shumë. Jo. Sa është bakshishi ma i madh që e ki marrë nëjherë? Oh, No, mërë se po na gjuhën këta. Ja, më... Ja, bakshishin sinën në taksa. besa kum lexu diku. Po që aty dojnë me na hi. Amerikë 100%, a? S'kisha fol fort për qatë pjesë. Po mënoj, për shumë as kom qef me fol. Asu në kurs... Ka lezet bre? Di qysh? Bakshish i metet si... Po dhe, shumë as do me thonë e sakt me konë, po definitivisht Amerika është. Edhe pse qesin qështu nishe, po din me ta mlu, do me thonë, këtë Po. skenën. Edhe është pare e bukur, i ka hije bre në tokë, një ngjyrë e ka. Ushtre. E jo këta në Maqedoni të mentori, kështë në përdosma, do pare si bonat për benzin që t'jepshin për para. Pare ma pa lidhje, e s'ka. Veç, Të kënaqësin kështë i thesh, po, vallaj. A ka në sen tjetër? Ja, s'ka. Që to kena? S'kena dhe të shtira, s'u kena ngus pasha zotin. Jo, jo. Po dhe patët fat me numra, se... Ama, e po, ta dish që ma e mira e konë. Mos na e ka bo Santi pyetje vetë, që shka desh një na ka rashtë të sënë se në fillim u bllokoj ka kush që ka. Ju kë na i ka bo qera. Pasha zotin për vetë. Pak e kam ka zemra kush që ka numrat, po na i ka ndru. Faleminderit, San. Jo. Ty ja bo, ty ja bo Santi sa por i kishte me veti, çdo pyetja. A koci ti ka dhonë ty 300 veç më së ngët. Kthehemi pas pak me rubrikën e hepsit. Pra kjo është rubrika Pulat e Robertit nga Hepsi. Hepsi s'ka të ndalën me pika treja të Sami Frashëri të Qafa. Beautiful. Pika, do me thonë, në cisë të Prishtinës. Veç ata din mi gjithë të sene. E, me një maj po fillon sezona, do me thonë, në detin Shqipni, e kanë hap, do me thonë, rihapja botë, prapë se ata e kanë pas Galeria by Teg, me një shije të veçantë, super lokale, super pika, me pamje nga deti në Green Coast, Galeria by Teg. Mos harroni me vizitu Hepsin. A jeni unë tu, yll? Por zotin, Deqëm. Tu i po që tu. Dhe i rami që të një hojna po kështu të full, edhe na dolin kështu të cup aty. Kush po shkon i pari? I pari, o, Ja, që të folkë. e pas ke këthy. O, koqa. Bravo, të lumë. Stopja ka nisë. A, a po shkojna me... Hajde, unë. Unë unë e kam për yllkën. Hajde që unë pe bëj i pari. Yll, këtë ma që aty kush ka me më thirë, a çfarë oferta ka ma? A duhet qështu a? Jo, unë e foli, këta kanë me më thirë në telefon, veç ti kallzëm kush pas ka me më thirë. Okej, Robert, po të thirë Jimmy Fallon, me udhëheq Late Night Show, oh, favorite e kom. Për, do me thonë, Late Night Show-n e ti bashkë me to. Po për me bo këtë sen duhesh me lonë Robi Plaket kur don vetë. Po ja, po të më bën zilja ma shumë, t'ja plasi zemra. Alo. Ej, Jimmy. Po, që në xhirime, vallaj, në xhirime jemi. Pas kam zu shqip. Po. A je tu na kqyrë, ku ka tu na kqyrë. Hajde. Po, dje, po do të kur pas ka mri, tha se par dje ke tha këtu te Fadili. Dje u mri drejt darsëm. Po. Po normal që kontrat pa kontrat nuk bëjnë kurgjë na këtu në Kosovë. Një epizod a kështu ma gjatë. Kur më nis? Ti e rosti i lonë, po, ne, po. Jeca. Po, jo, sa të gjënë edhe, edhe nuk ka vizë edhe... Ja, bojnë marrë vizën ata me i he. Zemër. Më marrë, kapqa. Jo, me se s'ki nevojë ti për mu, edhe po më duket si të e bo mu atë show. Suksese ty zemra eme, une nuk e la këtu. Na jena qështu veni vogël, emisioni po hec mirë. Shpisë, jena. Shpis, po, që edhe ka si ko me shku që tash në Komoran, sa të dush. Jo, faleminderit, jo, s'pranoj. Thank you. Thank you, bye. Natën e mirë. Shkojmë me kacin, tash, kush ka me thirë kacin? Lezeja, sa. Jo, unë kam tyllkës. A e ki ti tyllkës, ja? E, e ki. Ah, Kac. Po të thirë një klient në telefon edhe po të thotë, nesër vi në Kosovë edhe po du me mi, po du me mi rregullu ti flokt. Edhe krejt ditën me pas tretman special aty, që i bjen që duhesh mi anulu krejt termine tjera, ti paguj krejt bilet dy. Jo, është. Po telefon. Një moment, se ka si ko punëtor, aty lejmëron, po. Alo. Po me kacin, se zakonisht recepcioni lajmërohen, po tash unë u lajmërova. Po më vjen shumë keq, po janë bo terminet ma herët edhe nuk bohen terminet mrena dite, e dy dite, po bohen ka një vit përpara të na. Ka raste edhe dy, po më vjen keq sa do para me më afru, s'mujna po të kuptoj, po të kuptoj sa afron dy fishe, tre fishe, 10 fishe. Po afroshin edhe ma shumë se e çmimi, Robert. Po, a? Vetë menoj pak s'po di qa me bo. Se so po të është rritja? Më më rritë shumë. Por, zotin. Po, valla. Një shpinë në Green Cosme me blej. Mos ko me shku jullë kapet në Amerikë, se 7 herë konë më si vjetë, mos ko me shku apet e vjetë. Një shpinë në Green Cosme, më me blej. Po thuj, po thuj lërë. Ja, ja, së më vjen shumë keq. Më vjen shumë keq se jam qashtu i përpekt, kush më njeh e din nuk më më ngul kërkujna, kështu që po më vjen shumë keq. Me ma ofru bëvaki dhe shpinë e bardhë në Amerikë, s'dja kisha pranu. Faleminderit shumë. Me lyje madhe, ja. Faleminderit që më keni zgjedh mu, po nuk mujna. Faleminderit. A e nive? Bravo, kac. Natën e mirë. Ja, shtë dhe edhe. Ja, ja, në shaja telefonin. E shoja e ta s'ka nikëshe. Si që të i ko. Si këtë të Hajde. Qa ki? Hajde unë për ju. Santi. Hajde me Santi. Që lezojnë me Santi, që kujmë. Yllka është një producent i madh dhe kërkon që të këndosh një këngë që është krejtësisht ndryshe nga stili që ti e ki qef. Ajo është shumë i sigurt se do të jetë hit, po ti nuk e ndjen fare. Liroki pas ka shkru pak si Shqipnis. E li fare, kësha din. Qysh e merr vendimin pa prish punë me të. Mos më prish do me thonë e producentin, po e qysh më që mi thonë. Rastiron. A, po me Shumë rastiron. Menaxheri që të letë folë kështë. Po, a dënë ti? Po. Ti, ti, folë. Që? Ja, ja, Hajtë Roberti. Alo. Që menaxheri. O, Sadik. Që, A, pa, Sadik, ja. Ma be vëlla vjen se vëgjërime po na jenë qështu në lidhje. Ma zemra eme. Nalja. Thirr toneve, mos thirr dilleve kur. Po. Është njëri që na jenë lidhje gjithmonë. Po veç, Sadiki. për këngëtarët folë gjithmonë menaxheri. Po, Që ashtu është, po kjo është producent, zakonisht na me producenta si, si me ty që shka shoqni kjo, edhe me producenta na lidhemi, kena dy që si të familjes. Ta shish me ja prish. E të jep, ja, pra, ju. Ja Nala. Ju Sadik, Sadiki. që e kjo producent që Fol ti, fol. Alo? Sa ma serios. E, qa bone? Qa Florenti, ja? A, jo. Uh, pasha zotin të flajtë se orë prej rrugës, edhe bash edhe mu më dasht, se do data... Që po ta vo? Tu flajtë, që po ta. Që se so erdhë, po? Çfarë menaxheri. Lo. Që të për punës. E, se s'ka pare, tha, qëtu me njerë. Që e bërë Kush ke? S'ja njoftën zonin, kogja i njofshëm kështu, po s'mujta me po. Okej. Po. A, po, urno, urno, Florent. Ka Florenti. Po, po, po. A mund është ma dërgu ta një njerë qysh, qysh po t'ingëllën ta provoj apo më përshtatet ajo. Po, alo, dhe më është elektrike, që të bëjna. Po, po, e di, e di, krejt e kom parasysh, po ti e din stilin tam, besoj që me siguri, nëse mendon që më përshtatet mu, me siguri ka me mu përshtat, se punojmë që sa vjetë bashkë më gje. Okej. Hajt, pingoj edhe me njerë të lajmëroj, apo muj me... me Apo më flen, as më flen. Apo më flen ajo, edhe nëse më përshtatet e bojmë. Nëse e shoh që bash hiç s'po më përshtatet, atëherë ma mirë nështë ta me knu dikush tjetër që mundet me përshtat ma shumë. Okej? Hajt, thank you. Po i lube, vlo. Që vlla. Se ju vjen, vjen keq e me knu një kongë që s'të flen ty, zbën. Po zakonisht ata që të njohin e të punojnë me ty, e ta din stilin edhe të thirin për... Nuk qatë vjen stil deri që te e ki, çka punë, po bash qështu që. Kush ka me ta lexu ty? Kaci, a? Hajde Kac. Santi. Çka kemi për Santi? Santi, po të thirr në telefon një djalë anonim, edhe po thot. Po të thot. Po të përcjellë çdo javë në emisionin Robi Plaket kur do vet. Edhe kisha jap çka do, çka është nevoja prej vetes, veç me taku një herë. Edhe me pi një kafe me ty. Mos është ai vllai Edhe- i atij klientit. Edhe po thot nëse kishim pi kafen bashk, ka shansa se në Gjakov rrugën ma të madhen, me ngjitë emrin tanë edhe në Pallat Kulturës, emrin e Që do është ai Qa ke qa shto jo se shkova, valla. Vallai ne voni për vetë, pa drejt. Pallat Kulturës tha edhe në Gjakov një rrugë. Rrugën ma të madhen tha në emrin Santit edhe Pallatin e Kulturës. Ka drejtori. Aj, Jo s'di kush është tash kjo të fol, ai po jep gjithçka. Kryetari Apo e komunës, gjithçka. a çka po më i ka. Jo, nuk e di. Jo veç pas ka lek shumë. Po ka. Veç një kafe me pi. Veç me kafe me taku për të qenë. Santo dhe në Big Brother e ka po ai Qa po gjithçysh. them, që Në Big Brother Që në po. po dhe martu. Eriona u martu. Ajo Frosina. Jo pas ka me marrë Gjakovën Me krejt. ju. Jo pas ka me marrë Gjakovën krejt tash. Alo. Po që, që me njerë. Alo? Sa e qetë e urt, kjo s'është e urt. Qështu buan? Po më përcella, a po të pëlqeja? Okej. Çfarë televizori ki? Të madhe kish, që tha e madhe shumë. Një rrugën Gjakovë dhe Pallatin e Kulturës. Me emën të na? Pa ki edhe aeroporti. thonë? Duket edhe aeroporti, po si... Qysh e kim emrin? Të qyrë ma... Na mi këshirë më së ka të nërë. Po, që që... Po, në një një mirë. S'ka lidhje. Çfarë bie emri? Emri më rëndësi. Hajrullah, s'ka! Ata kanë pare. Qërë. Unë nuk jam e interesuar për lidhje, veç kafe muj me pi. Për lidhje nuk jam e interesuar as kur gjë. Okej. Po, Një kafe, Hajde. mo. Bashkë me ty, del edhe ti. Roberti. Vlla me sa di Po, sa ti këtë kjo. E, po, më në kafe më në shme pita më puna. Këtë po për mu. Po. Me cilën datë? Yll, kam rëtë ndasë, në shkë këtë këtë, po. Më të marrë me këtu. Jo, flokë s'mina mi ti, po. Rajt, flok. Qëre tash, në fond sa ka plot e, e dojnë, e, ju, ju pëlqen, po tash me janis me se cilin me donë me pi kafe, aty bëhet, Ose. edhe po ndoku të kalim me Patricin. O, po po e gore. Natën e mirë. Kur ma pak s'kena shojt në emision, dhe me thonë se qërëm ju respektu, se zakonisht kur ja bojnë anë në fund Shto, a? natën e mirë, tif në bjerë. E na u ka bo si shprehi, bile dhe kamermon ato E thonë shpesh. thash mujte. Do më thonë pje vjen marrë për neve. Po, ju kena respektu edhe, A mos këm jam uqë 100 vjeç, Po. këm vjen edhe ty. po, definitivisht. Santi. Na krejt i, I kena i qëllu respektojnë këtu, po njësoj, ju i kena edhe dyqysh si, si, si ma të ngatë. Po fillojmë për fillimit, për fillojmë, ashtu. Unë të qërë. Po, si- A u ky? Okej. A keni me përshëndet e kënë, për kënë të ka marrë molli, që s'po mund është me pa shpesh. Gjithmonë kam mall për qikën. Për qikën. Gjithmonë, gjithmonë. Sa do me kalu kohë, prapë më duket se s'është mjaftueshëm. 2-3 ditë mos me konë afër Prapë më duket. E dikon që e merr malli shumë për mu, qështu që merr mu për Luizën është babi jem. Se babat janë të lidhë me qika edhe qikat me, me babë. Unë njëjtë e kam qashtu. E më vjen keq që nuk muj qaq shumë kohë me kalu me to, sa ai ka qef me kalu me mu, për shkak punës e kështu. Edhe ai në Gjakovë, na kemi ardhë në Prishtinë të jetu, kështu që malli është prezent. Qashtu është. E përshëndesim edhe vajzën tone, edhe burrin, edhe babin, edhe krejt fansat e tu, e t'rujt Zoti, e suksese në çdo hap t'jetës, kac, faleminderit që ki pranu zemra eme, si i nxonë me dilen, është ta ke pasë me pushu. Jo, vëlla me punë edhe dilen, a. Edhe dilen punën. Ka herë po duhet. Faleminderit prej teje, të shkoftë mbarë, u knaqëm, mirë kalum. Po një ma shumë. Edhe me yllkën, ma se kesh edhe me yllkën, vëlla, kje po. që ajo ma boni pak shumë ma mirë, ma lehtë. Na kena shumë Knaqëm bashkë, se na jena shumë bashku në yllka. Dhe në që s'shimi, në telefon ka 10 herë në ditë mirë me, foli me çoj mesazha, ose ne. Konsultona. Jo, se kur folë s'me po, shumë. Jo, jo, po foli, jo. Jo, se tjetra është se na edhe kem një grup, e din shoqni që kajna, pa shkru dikush se le. Du të mi përshëndet edhe ata se kemi shoqni të ngusht Kestrinin. Se kjo më ka thirrë s'dojë. Edhe Geten, ata dytë i kom pasë në klasën në shkollë të mesme. Okej. Ata i përshëndesim shumë. I përshëndesim dytë, i kena lutë marrë me neve në emision me ta bo ty surprizë, po thanë mos po bohem shumë s'di a ka vend ku mu ulë, herën tjetër. I përshëndesim na edhe Getën sidomos. Ka pas me ardhë dhe na ka premtu që ka marrë, po dhe ajo busy. Edhe tash për kuptoj që ku ka dhe ma busy se në grupe pas këtë të komedi Po, po. Ma mirë mos me kështu. Për shka do me grupin, Nina. Faleminderit edhe njerë, diaspora na përcjell shumë, edhe i dojna shumë shyqyr që i kemi, ju përshëndesim, e na po t'i qepojmë stash hepsit, se na lodh edhe të folë edhe të knu. Natën e mirë, shifemi t'dielën tjetër, robi plaket kur dënë vetë.